dediğim şey demeyen yani selam hoş gülü bir par. Niye gülü bir par? Po. Daha bayan bravo, o sen yapan duruşu. Söz gülü var bu ayar diyor da. Tani ka i gjë që disa i japin privilegjin Ademit përpara Havas. Apo Adamit edhe Evës, është janë po të njëjtët. Sipas Kuranit Ademi dhe Havaja, sipas Biblës Adami dhe Eva. Po flitet për dy njerëzit e parë. Tani sipas shpjegimit Islam, është që u kriju Ademi alayhiselam në xhenet. Do t'a shpjegojmë më mrapa për cilin xhenet bëhet fjalë, po tani po them pjesën tjetër. Dhe xheneti ishte gjithë atë mirat. Po xheneti si ishte i plot, deri sa i madhi Zot, e plotsoj atë me anë të Havas, me anë të Evës. Dhe tregohet që Ademi a.s. me gjithë si ishte në xhenet, nuk po e ndjen të vetën të plotsum. Dhe në basi bjen për të fjetur, kur zgjohet e shikon që Zoti kishte kriju një krijesë tjetër, dhe ajo ishte Havaja. Dhe dietarët e Islamit kanë thënë, nuk ishte privilegji që u kriju i pari Ademi, po ishte privilegji me Havan që plotsoi qëllimin e jetës në tokë dhe plotsoi dhe Ademin vet. Prandaj vëllezër dhe motra të nderuara që na ndiqni, burri dhe gruaja, bashorti dhe bashortja plotsojnë njëri tjetrin. Ademi në xhenet edhe kishte nevojë për bashortë. Allahu i thot uskun ente o zogju ke fil gjenne, që të sohu ti dhe bashortja jote në gjenet. Në basi Zoti i zbret në tokë, do të shikoni vlezër dhe motra nderuara që bashortja që të sohu i bashkë me Ademi në gjenet, tani bashkohen edhe zbresin në tokë mas më katit që ndodhi, dhe Zoti i thot, duuni me njëri tjetrin, dhe ti o Adem tashme që të sohu ke bashortja jote. Dhe djetarët e Islamit thamë, qofë se në fillim ishte qetsim, xheneti për Ademin dhe Havan, mbasi zbritën nga xheneti në tokë, tashmë nuk ishte më xhenet, po emri xhenet e mori emrin grua. Dhe Ademi u qetëson tek bashortja e vet, nga qetësia që ishte me fjalën e parë xhenet, mbasi zbritën në tokë, u bë xheneti në tokë bashortja. Pra kjo ishte një privilegj, edhe kjo ishte një diçka e jashtëzakonshme që ndodhi, dhe Zoti plotësoi njerëzit midis mashkullit dhe femrës, burrit edhe gruas, për të vazhduar dhe jetën tokë, dhe për të kryu midis tyre dashuri edhe mëshirë. Atëherë, pjesë shumë interesante që besoj që dhe ishte normale të trajtohet është dhe pjesë e iblisit. Cili ishte momenti, sepse të rikthejemi pak të këfillimi, cili ishte momenti që a i doli jashtë rahmetit, Zoti? Dhe zana fila dhe me thone problemit. Iblisi, pra më qofë se Ademi a.s. edhe Havaja, pra shejtani malkum, është ke pjesa negative e çështjes. Pra më qofë se Ademi a.s. dhe Havaja janë njerëz dhe janë shembulli për ne, shejtani mallkuar është e keqja, e cila na rrezikon neve diçka shumë të veçantë, që sa don që njeriu të mendoj se është mirë, duhet të ketë kujdes se mund të bëj gabime dhe mund mos të jetë në rregull me Zotin. Iblisi apo shejtani tregohet që ka qenë nga ato që adhurojnë Zotin, dhe ky është problemi më i madh.